Ekskluzive. Rëfimi i Pjetër Ndrecaj, burrit nga Gjakova, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e gruas dhe vajzës së tij. Një interviste pa parë deri më tani në ekranet televizive. Cili është shpjegimi i vrasjes së gruas Valbonës dhe vajzës së tij Klarës sipas Ndrecaj? Ai ka rënë pishman ai për këtë akt të rënd. Domethënë kur ndodh, është shumë vonë. Kush e nxiti vrasjen e dy fisht sipas tij? Është absolut i padrejtë. Përse i dënuari për vrasje thotë se verdikti i gjykatës është i padrejtë? Një intervistë ekskluzive e realizuar në burgun e sigurisë së lartë në Dyz. Sot, me fillim në orën 17:30 në Infomagazin të Klan Kosovës. Mos e humbisni.